Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Edhe në emisionin e sotëm do të fokusohemi sërish tek zhvillimet e fundit në Kosovë, për të cilat kemi thënë shpesh herë se janë dinamike, por këtë radhë, pa hezitim, ato mund të quhen edhe dramatike. Në kohën e një pandemie globale, Kosova bëhet nga të vetmet shtete, të cilat kanë dhe krizë të thellë politike. Në këtë cikël emisionesh ju kemi sjell protagonist të forcave kryesore politike nga jeta në Kosovë, nga ata që drejtojnë jetën parlamentare, politike dhe publike. Sot unë kam kënaqësinë që të diskutoj problematikën me të cilët ballafaqohet Kosova në perspektivën afatshkurtër dhe afatmesëm me njërin prej protagonistëve kryesor të jetës politike të lëvizjes vetëvendosje dhe të qeverisë së Kosovës. Bëhet fjalë për zëvendës kryeministrin në detyrë të qeverisë së Kosovës, zotin Haki Abazi. Zoti Abazi, ju falenderoj shumë që gjetët kohë për të bashkëbiseduar në emisionin Balkan Talks. Faleminderit, zoti Negro, është kënaqësi gjithsesi gjithmonë të bisedojmë përkundër konfirmimit të asaj që bëhet si parahyrje për problematikat e thella që kemi në Kosovë. Zoti Abazi, këto janë ditët tuaja të fundit në detyrë, besoj si zëvendës kryeministër. Kam përshtypjen që slogani me të cilën ju fituat zgjedhjet erdhi dita, duket sikur nuk ishte i sakt, apo jo? E para, nuk mendoj që janë ditët e fundit, me që ata që orkestruan në një formë rrëzimin e qeverisë me një agjendë jashtë institucionale, kam fjalën për presidentin Thaçi dhe kryetarin e Lidhjes Demokratike Mustafa, sikur tani janë përballur me realitetin i cili përbëhet nga shtresa të ndryshme. Një është përkrahja e jashtëzakonshme e qytetarëve të Kosovës, si kur ndonjëherë më parë që nga pas lufta për qeverinë Kurti dhe gjithë angazhimin ton që kemi bërë në menaxhimin e COVID-19, por gjithashtu edhe masat e shpejta që brenda 51 ditë sa kishim qeverinë e rregullt dhe në vazhdim tani në detyrë, qytetarët e Kosovës kanë parë përkushtimin e hekurt, nëse mund të them, të kryeministrit Kurti, qeverisë Kurti, për ta shkapur shtetin prej krimit dhe korrupsionit. Dhe në anën tjetër është edhe realiteti kushtetues, sepse rrëzimi i qeverisë në kalkulimet e tyre, sikur me shpejtësi menduan se mund të bëjnë edhe zëvendësimin e kësaj qeverie me një qeveri tjetër, mirë po të gjitha praktikat e deri tanishme kushtetuese në rastin e mocionit të mosbesimit shkohet direkt në shpalljen e zgjedhjeve të reja. Do t'i marri me radhë këto elemente, zoti Abazi, por unë doja të nënvizoja faktin të cilën edhe në bashkëbisedimin e parë me ju e kam nënvizuar shumë fort. 100 ditë intensive për rakordim programi me lidhjen demokratike dhe për përzgjedhjen e emrave dhe u krijua një qeveri e cila zgjati vetëm 51 ditë. Cili është faji në këtë mes i lëvizjes vetëvendosje? Unë do të doja që ta thjeshtëzoja realisht përgjigjen e të merrim përgjegjësinë ne si lëvizje vetëvendosje për këtë çfarë ka ndodhur, por e vërteta është që tani më 51 ditë të qeverisjes dhe që nga momenti i parë i arritjes së marrëveshjes u dëshmua që kishte një plan të dytë për udhëheqjen e LDK-s, sidomos për kryetarin e saj, sepse keni parasysh që njeriu më i votuar i Lidhjes Demokratike, zonja Vjosa Osmani, as që ka qenë pjesë e këtij orkestrimi çfarë bëri LDK-ja duke hedhur në mocion mosbesimi. Pra kam përshtypjen, zoti Abazi, që ju po thoni që ka ekzistuar një komplot i mirëfillt me një dieni të plot qysh përpara fushatës zgjedhore të 6 tetorit nga ana e Lidhjes Demokratike dhe një mungesë totale sinqeriteti nga ana e saj në raport me ju? Po, unë mund të konfirmoj përveç një përmirësimi të vogël se nuk është e gjithë Lidhja Demokratike, por është kryesia e saj në fakt lideri i Lidhjes Demokratike, si duket ai ka borxhe të palara ndaj zotit Thaçi, sepse kronologjia e bashkëpunimit dhe bashkëveprimit tregon e para që në një mënyrë të çuditshme zoti Mustafa i bëri votat për të zgjedhur president dhe mandej me 6 tetor kur votuesi shqiptar, kryesisht votuesit nga Kosova, zgjodhen
lëvizjen vetëvendosje dhe lidhjen demokratike në listën për kryeministër në atë kohë, Vjosa Osmanin, që përfundimisht të niset në rrugtimin për çkapjen e shtetit, luftimin e krimit dhe korrupsionit, dhe si duket aty u bën një trik, si them politik, duke e vendosur Vjosa Osmanin në krye të listës, por duke mos e respektuar fare fuqinë vendimmarrëse të saj, dhe mandej zhagitja, vonesa për negociata, mos tregimi i emrit për president që insistoi që LDK të ketë, dhe në fund marrja e dikasterit të Ministrisë së Punëve të Brendshme, si duket ishin garancionet me të cilat Zoti Thaçi po garantojnë nga LDK-ja në procesin negociues se lëvizja vetëvendosje dhe kryeministri Kurti nuk do të jenë në gjendje të nisin hetimet për ato se çfarë ne kemi premtuar në fushatën elektorale. Megjithatë, zoti Abazi, doja të nënvizoja një fakt. Vetëm një javë më parë në këtë emision ishte i ftuar zoti Arben Gashi, një nga figurat drejtuese të Lidhjes Demokratike. Dhe për sa i përket bashkëpunimit me ju, zoti Gashi nënvizoi dhe e citoi: zoti Kurti ka sjellje autoritare dhe autokratike dhe kërkon që të qeverisë i vetëm, pa aleat dhe pa i diskutuar asnjëherë vendimarrjet e tij politike, ndërkohë që rregullat e bashkëpunimit në koalicion kanë qenë të mirë përcaktuara. Kjo ishte akuza direkte e zotit Gashi ndaj jush. Tani, kjo ka si çështje shumë komplekse. Para duhet treguar se në çfarë forme, sepse letra e bardhë dhe gjuha mund të thonë çfarëdo që duan që tentohet për të arsyetuar veprimin e Lidhjes Demokratike. Unë jam zëvendës kryeministri i Republikës Kosovës që në çdo takim ku kemi diskutuar, kemi bashkëvepruar, jemi pajtuar për fillimisht për marrëveshjen e koalicionit, e mandej ajo është përkthyer në një program të zgjeruar qeverisës ku ministrat dhe zëvendës kryeministri nga LDK-ja kanë qenë pjesëmarrës në çdo hap dhe në çdo element të saj. Do të thotë, nëse flasim për të vërtetën, atëherë duhet flasim për atë se çfarë ka vepruar qeveria Kurti dhe kryeministri Kurti. Është gjë tjetër që orkestrimin jashtë institucional për të cilin fola më herët duan ta mbulojnë me sulme të thata edhe fjali të kota, të cilat jemi mësuar të ndëgjojmë politikën kosovare që nga pas lufta. Mirë po, unë mendoj që është momenti që kur flasim të mbështesim ato me fakte, të dekonstruktojmë kuptimin e fjalive që ndërtojmë dhe narrativën që ndërtojmë, sepse është e qartë që qytetari kosovar sot është shumë më i mençur edhe me i kthjellët sa i përket absolutisht. Megjithatë, zoti çështjeve politike. Megjithatë, zoti Abazi, ka dhe një element që doja ta nënvizoja. Ju e dini fare mirë se kush ishte numri përfaqësuesi kryesor i Lidhjes Demokratike në qeveri, zoti Agim Veliu, një nga lojtarët kryesor të jetës politike të Lidhjes Demokratike dhe njëkohësisht një nga kundërshtarët kryesor të aleancës me ju qysh përpara zgjedhjeve. Ju si ka mundësi që kryeministri në detyrë zoti Kurti e shkarkon atë pa u konsultuar fillimisht me kryetarin e Lidhjes Demokratike zotin Mustafa? Tani, edhe kjo është një çështje pyetje që është truar disa herë. Çështja që është shkarkuar zoti Veliu është indikatori kryesor që tregon se qeveria Kurti nuk do bëj kompromise me lojrat që sjellin në pikpyetje fatin edhe zhvillimet që kanë një efekt afatgjatë në zhvillimin dhe ekzistencën e shtetit të Kosovës. Ne nuk e kemi paramenduar që do të ndodhemi në një situatë të COVID-19 në momentin kur është nënshkruar marrëveshja për koalicion. Dhe ne as që kemi mund të paramendojmë që në momentin kur kërkoi uniteti maksimal i spektrit politik dhe institucional për të luftuar COVID-19, presidenti i shtetit pas dështimit të nënshkrimit marrëveshjes në Washington, pa e pyetur askë, do të dojë të bëj shpalljen e gjendjes jashtëzakonshme për t'i marrë kompetencat në duart e tij, dhe ky atak mbi qeverinë dhe mbi kushtetueshmërinë e vendit i përkrahur nga zoti Veliu, unë mendoj që ishte kulmi i tentimit që nga dita e parë
që LDK dhe zyrtarët e saj, kryesisht zëvendës kryeministri i parë dhe zoti Veliu, i bënin me obstruksion qeverisë Kurti. Do të thotë nuk ishte, si themi, rasti shkoqitur, por ishte momenti kur do vendosej nëse kompetenca dhe përgjegjësitë kushtetuese do t'i kalonin presidentit, i cili, siç e dim, i mbështetur tani më nga zoti Mustafa dhe pinjollët e tij, njerëz afër tij, Veliu, Hoti e Hyseni, janë të interesuar që ta mbajnë Kosovën në gjendjen e kapjes e jo në atë se çfarë ishim përkushtuar së bashku në programin qeverisës. Okej, doja ta vazhdoja pak më tej bisedën zoti zëvendës kryeministër, duke u ndalur pak tek një element i rëndësishëm i jetës politike në Kosovë. Kryeministri Kurti, dhe citoj, është shprehur se nisma për mocion mosbesimi u koordinua me ambasadorin Grenell dhe ai shtoi se qeveria e tij u rrëzua vetëm se Grenell po ngutet të nënshkruaj marrëveshje me Serbinë. Ju si e komentoni shkurtimisht, ju lutem, këtë deklaratë kryeministrit Kurti? Tani, sigurisht që Kosova, duke qenë se është në një situatë të cilën realisht për 20 vite po vazhdon një amulli në kuptimin e angazhimit edhe të faktorit ndërkombëtar, është bërë shumë stresor çështja e problemit. Kemi pas një dialog 7 vjeçar që është udhëhequr nga Thaçi dhe qeveritë e ndryshme, përfshirë edhe ajo Mustafa, dhe në fund si duket u bën një zhvendosje taktike nga dështimi në Bruksel i procesit udhëhequr nga zonja Mogherini dhe tentimin që të futet në lojë ambasadori Grenell. Normalisht që jemi në një fazë elektorale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është fatkeqësi që zoti Grenell, ambasadori Grenell, nuk ka njohuri as institucionale në kuptimin se çfarë ka ndodhur në Kosovë dhe sa i thellë është problemi ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, dhe me shpejtësinë me cilën ka tentuar që të nënshkruajë një marrëveshje që natyrisht nuk bie faji mbi të, sepse në fundit është gatishmëria e presidentit Thaçi dhe atij Vučić nga Serbia që të nënshkruajnë një marrëveshje që përfshin po ashtu edhe shkëmbimin e territoreve, siç ishte paralajmëruar disa herë nga vetë zoti Thaçi dhe të dy së bashku në forumin Alban në Vjenë. Zoti Abazi, doja të nënvizoja një element. Ambasadori Grenell nuk është një ambasador si gjithë të tjerët, por është i dërguari i posaçëm i presidentit Trump. Dhe presidenti Trump është Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tani është e vërtetë që zoti Grenell është një përfaqësues special i zotit Trump, por nuk mendoj që zoti Trump është Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë një shoqëri me diversitet të jashtëzakonshëm. Tani në kuptimin që ai është presidenti, sigurisht që po, por kjo nuk do të thotë që qeveria e Kosovës nuk ka të drejtën që të kërkojë një dialog të mirë përgatitur, sepse siç e thash kemi 20 vite duke hyrë në dialogje të papërgatitura dhe status quo-ja ose edhe degradimi i shtetësisë Kosovës ka ardhur si rrjedhoj e këtyre formave të dialogimeve pa qartësi dhe pa garancion të implementimit. Megjithatë, zoti Abazi, unë doja të nënvizoja faktin që ambasadori Grenell është shprehur me shkrim dhe me gojë, sepse se nuk ka parë asnjëherë një plan i cili ka të bëjë me shkëmbimin e territoreve. Çfarë ju bën ju të nënvizoni faktin që ekziston një plan? Tani edhe gjua jonë e bukur shqipe e thot me shumë qartësi, nuk e ka parë, por nuk do të thotë që nuk ekziston. Fakti që nuk e ka parë një plan që përfshin ndarjen është një paragraf në letrën e presidentit Trump që është dërguar edhe presidentit Serbisë Vučić edhe presidentit të Kosovës Thaçi, ku thotë se Shtetet e Bashkuara do të përkrahin çfarëdo marrëveshje që është e pranueshme nga të dyja palët. Tani është e qartë, ju përmenda me 10 konferenca për shtyp, deklarata publike edhe në mediat në Kosovë edhe në Shqipëri, dhe së fundmi deklarata në forumin Alban në prezencën edhe të presidentit të Austrisë, ku presidenti Vučić dhe presidenti Thaçi potencojnë në mënyrë eksplicite se do të flitet edhe për shkëmbim territoresh, bile Thaçi në 2 deklarata
mënyrë të drejt për drejt thot kështu: doja kthejmë dhuratën e Rankovicit Serbisë, dhe në anën tjetër e përmend se as Ismail Qemajli kur ka shpallur pavarësinë e Kosovës, Shqipërisë nuk ka arritur që t'i fut të gjitha territoret shqiptare për brenda shtetit shqiptar. Dhe unë do bëj atë që është e mundur që të mbaj pavarësinë e Kosovës për pjesën e territorit që është e mundur. Unë nuk mendoj që ne, në fakt, qeveria Kurti është e determinuar në anën tjetër që të mos rihapim çështjen e statusit Kosovës dhe të mbrojmë integritetin territorial të vendit ashtu siç është njohur nga Bashkia Ndërkombëtare që nga shpallja e pavarësisë. Rezoluta e Kombeve të Bashkuara. Zoti Abazi, doja të nënvizoja një element tjetër. Lëvizjes vetëvendosje, pra si udhëheqëse e koalicionit dhe kryeministrit Kurti i është kërkuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që të heqin tarifat ndaj mallrave serbe dhe nga Bosnja-Hercegovina, çka u krye, por njëkohësisht i është kërkuar të mos aplikoj reciprocitetin apo paritetin në raportet me Beogradin. Përse nuk e respektoni ju si lëvizje vetëvendosje porosin apo këshillën e atij që ka qenë mbështetësi kryesor dhe garantuesi kryesor i funksionalizimit të shtetit të Kosovës, qoftë në arenën e brendshme, qoftë në atë të jashtme? Tani nuk është mos respektim, është kërkesë për dialogim dhe ne kemi ofruar diskutime të hapura për të gjitha çështjet, përfshirë edhe tarifën për cilën u bë presioni sikur që e pam, gjithashtu edhe për tarifën. Tani ne duhet kuptuar që jemi forcë politike që ka fituar në zgjedhjet e 6 tetorit me premtimin para elektoratit ton se do vendosim në mënyrë graduale e dikur të plot nëse Serbia nuk tregon edhe sinjalet pozitive dhe gatishmërinë për të pas një dialog të barabartë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Por ajo që është më e rëndësishme për brenda këtij përkufizimi është fakti që kur është bërë kërkesa, në fillim ka qenë që të largohen tarifat nga ana e Kosovës dhe të ndërpritet fushata për çnjohjet dhe parandalimin e Kosovës nga Republika e Serbisë. Dhe në 2 muajt e fundit, ky diskurs ka ndryshuar plotësisht, është bërë presion, si themi, në lojtarin më të vogël e më të dobët, në këtë rast që është Kosova në gjendjen çfarë e kanë lënë qeveritë e kaluara dhe presidenti Thaçi, dhe është lëshuar komplet, është larguar nga diskursi tërheqja e fushatës së egër Serbisë kundër njohjeve të shteteve për pavarësinë e Kosovës. Dhe ky ndryshim na bën të jemi të kujdesshëm, sepse unë mendoj që shumë më mirë që të kemi një debat, çfarëdo që mund të cilësohet, ndoshta edhe me pak tension, me këdo në këtë fazë, përfshirë edhe ambasadorin Grenell, por që të mos vijem në një situatë kur duhet të dalim nga një konferencë ose takim me zyrtar të lartë amerikan duke refuzuar të nënshkruajmë në marrëveshje që është përgatitur diku tjetër. Tani kemi një proces edhe në Unionin Evropian, kemi përfaqësuesin e Unionit Evropian, kemi përkrajën e plot të zonjës Merkel dhe Macron nga Franca për të pas një proces i cili do të vije në përfundim në një marrëveshje e cila do të jetë marrëveshje e qëndrueshme dhe do zgjidh problemin e njohjes së dyanshme. Zoti Abazi, edhe 2-3 pyetje të fundit ju lutem, duke ju rikthyer realitetit politik në Kosovë. Parlamenti foli duke organizuar mocion mosbesimi dhe qeveria e humbi atë mocion. Të gjitha forcat politike kryesore në Kosovë, edhe në tryezën e fundit me presidentin e Republikës, nuk kërkojnë zgjedhje të parakohshme. Nga ana tjetër, Lidhja Demokratike është e gatshme të marrë rolin e protagonistit violinës së parë për të krijuar qeverinë e re. Ju si lëvizje vetëvendosje, sipas zotit Kurti, prisni që gjithçka të konkretizohet në mënyrë shkresore dhe më pas ta kaloni atë në gjykatën kushtetuese. Jam korrekt në këtë interpretim? Po, interpretimi është i drejtë. Çfarë dua të them është që konsultimi me partitë politike që ka ndodhur nga ana e presidentit është e panevojshme. Demokracia nuk është mendim i partive politike, është vullnet i shprehur i qytetarëve. Dhe ne e kuptojmë që tani kur
përkraja për lëvizjen vetëvendosje është dyfishuar dhe është e qartë sikur mbreti që është qel në rastin që partitë politike të cilat orkestruan rrëzimin e qeverisë i friksohen zgjedhjeve të lira sepse qytetarët e kanë kuptuar që tani kemi të bëjmë me lëvizjen vetëvendosje dhe partneritetin me qytetar për çkapjen e shtetit, për t'ju kthyer binar shtetëndërtimi i vendit dhe atyre të cilët kanë përfituar me 20 vite nga buxheti i shtetit dhe kontrolli i sektorit privat, duke monopolizuar çdo gjë që është e mundur dhe duke mbajtur në krem me korrupsion funksionimin e sistemit qeverisës në vend. Dhe kjo i bën të frikson. Edhe një pyetje të fundit, ju lutem zoti Abazi, në një nga deklaratat publike të lëvizjes vetëvendosje nënvizohej edhe fjala no paseran, e cila realisht mua më ka bërë përshtypje pasi merret nga koha e luftës civile në Spanjë. Dhe ju e keni përdorur her pas here kur keni paralajmëruar lëvizje të forta, proteste, rebelimi publik dhe politik. Në këtë situatë, në rast të një përfundimi të pandemie, lëvizja vetëvendosje është e gatshme ti drejtohet asaj që ndoshta di të bëjë më mirë protestave energjike? Tani, ky cilësimi di të bëjmë më mirë, ne sigurisht që dëshmuan që dim të bëjmë mirë qeverisjen dhe dim të godasim krimin edhe korrupsionin për brenda institucioneve për ta çkapur shtetin. Dhe ne do të preferonim në cilën do formë që të jemi zbatuesit e vullnetit, dëshirës edhe ambicjeve që qytetarët e Kosovës kanë që këtu të mbretëroj ligji dhe kushtetutshmëria. Mirë po, sigurisht që përbrenda një pellgu politik që është krijuar për 20 vite, nuk do të pritur që gjithçka do të jetë mjalt sepse balta ka hyrë përbrenda çdo pore institucionale. Ne nuk duam të baltosemi, por sigurisht për ta nxjerrur vendin nga balta do të bëjmë edhe duart me baltë. Gjithashtu, sa i përket pyetjes tuaj direkte se a do të kthehemi te protesta, unë mendoj që përderisa me përgjegjësish e me kushtetutshmëri, procesi do të ndjek atë që është praktika e së kaluarës dhe forma se si është e rregulluar si republikë parlamentare, sipas nenit 82.2, kur bëhet mocion mosbesimi, presidenti lejon që qeveria në detyrë të kryej punën deri tek momenti i shpalljes së zgjedhjeve të parakohshme, atëherë sigurisht që ne nuk do të shkojmë, do të jemi në hap me procesin çfarë është i përshkruar në gjykatë. Mirë po, sigurisht që sepse jemi në fund. Sigurisht që protestat janë instrument demokratik, mendoj, në çdo vend kur kemi papërgjegjësi institucionale ose njerëzit, individ të caktuar për interes atyre marrin pushtetin duart e tyre. Zoti Abazi, ju falenderoj sinqerisht për kohën që vut në dispozicion dhe për shpjegimet që dhat për shikuesit e Balkan Talks. Ju falenderoj për kohën. Ju falemderit, pacit kohë të mirë e së shpejti jashtë COVID-19. Ju falenderoj, zoti Abazi. Të nderuar shikues, ky ishte emisioni i sotëm Balkan Talks. Deri në takimin tonë të radhës, si zakonisht pas një jave, nga unë Franco Egro, falemderit për vëmendjen dhe mirupafshim.